Jemi Ernest Gjirovsin, një entuziast i veturave sportive. Ernesti nuk është i kënaqur me kualitetin e fuqisë që ka vendosur fabrika kësaj veture, por ka vendosur që ti ushqej kuajt dhe t'i shtoj disa partnerë. Ernest, mirë se vjen në emisionin tonë. Mirë se vjen mundsh. Pra ne po shohim një Lancia Delta Integrale. Një veturë mjaft e shpejtë, siç e dim, ka pasur sukses edhe në garat e WRC-s. I ka fitu 2-3 kampionate me stadione. 6 kampionate. 6 kampionate, po. Ernest, a nuk të ka duk vetura që shpejt, por ke vendosë edhe vetë që të modifikash pak motorin? Albert, ti e din, unë jam tash edhe pronari firmës i cila mirët në modifikimin e motorave dhe kryesisht elektronikës të veturave, edhe logo moto i firmës tonë është Never Ending Racing Passion, që të thot pasioni pa fund për garim. Pa fund, për den të vjetë që alë vjenë, do më thonë, sa ma shumë kuaj fuqi, derin 10.000 me mujtë një aboja bojmë, s'ka fund atë, nuk ngijet njeri kur. Sa ma shumë kuaj fuqi, dëshira aq ma e madhe për t'ja shkelve të vërës. Atër Ernest, t'ja ubën pak a ubën, të shikojmë edhe qka ka në shpirt këve të vërë. Atër Ernest, përshijet që ka një shpirt mjatë fuqishëm. Në zamrën e kësoj maqinë e gjendët? Gjendët një agregat motor 8 ventilsh, 2.0 litra, 2000 kubik, i pajisur me turbokompresor të tipit Garrett T3, është seria ma e vogële e Garretta T3. Modifikimet cilat janë bënë këtë motor, kryesisht janë të tipit elektronik. Përshjet këtu edhe kjo kutia e shpëndasur i rrimës? Një shumë mirë e vrejtëm, përshjet që ki... Ki pas mjas punë me autonjetën e vetura. Kjo është kutia shpërndarës, e cila e bën shpërndarjen e ndezjes, shpërndarjen e shkëndisë, si që thojmë, në kandela, të na në këtë vetur kjo kutia shpërndarës është eliminu për përdorimit, e kemi montu ndezjen, po, ndezje direkte e kontroluar nga kompjuteri, sistemi kompjuterik i kontrolës veturës, e cila është programabil në këtë vetur, nga firma jonë që prodhojmë na, RP-LED. Tjetër që a ka këtu shtes përveç kësoj. Qëso keni filluar me këtë punë për t'i modifiku kështu në mënyrë kompjuterike? Albert, une zanafillet e këti zanati, me thonë, e i kom marrë në vitin 2000, për kom fillu me një Fiat Tipo më marrë me modifikimet motorave kështu. Pasoj kemi dalë në 2003 me një zbulim të modifikimit kompjuterave të kësure lojët të tura modelit Weber Marelli IAV 04 më saksisht, dhe tani kemi kalu edhe në profesionalizëm ato kutia kontroluese, ekose që mund botën automobilizmit, i modifikojmë, i bojmë programuese. Dijet për çka bot programimi i kompjuterve ekove, për çdo modifikim që bot në motor, të ryshan raporti aer me benzin. Edhe të vjen nëse ti nuk e reprogramon kutin kontroluese, mund të marrë deri të detonimet, ose deri të mungesa e benzinit, që të dyja të damdojnë motorin, të vëllëm të erim maksimum e shkatrojnë. Mund të bëtë një ekskluziv? Po, shkrirja e pistonëve, që kemi pa shumë shpesh, vjen në ato raste, ku në tena njerës nuk e di në rancina asoj shumë, se nuk kam pasu dhe ku me mësu, ose kush mi e tregu, nuk ka alën shqitja si. Atërë nësë, të në thamë të mbjullim pak... Dhe të putëm i mbranda të shojmë se me qëfar opcione ekstra Ernesti ka pajis veturë. Pra të shemi edhe në kukpitin e Lancis, për shojmë disa butona që zakonisht nuk i kam paras në veturat e garav që bën një farë që i kanë zhvilluar garët e inklimit, janë do si traketa, më duke të nëst, edhe i kemi pa në për Fast and Furious. Atër, shumë mirë vrejtë e mu që të robile për një me janë të aeroplana, se i këmë pas kërësit një bej i këmë ble, bashkë janë për aeroplan, do më dhe në certifikume për aeroplan. Nuk është e thonën me gjenë si, po nuk këmë pas tjera i këmë përdojrë këto. Atër, qëka shorbejnë këto? Përja filloj piksoj, kjo është ALS, Anti-Lag System. Sistemi instalium këtë vetur është RP-Lab, sistemi programa bilione, na e kemi zhvillu, më së tëmë zbulu, sa e rëse sistemi zbulu në moti, pa kemi zhvillu për këtë sisteme dhe që sistemin ALS-e i cili bënë ndezjen dhe injektimin e benzinit
kur ti e lëshon gazin, do thotë për kjo është kryesisht për gora, për WRC I përdorin nëse keni vret, kur ti në kthesë që kërsosin pa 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 pa, çaja bang bang. Zhuo ma bang bang. Bang bang I thonë tani apo. E këto unë nuk e përdori, veç mua më demonstru, nëse don se kjo e dam tani. Nëse kjo për mod këtu? Kjo mod, kjo është më andru fajlin, e kam, domethënë kompjuterat tona mundesh me marrë me opsion me dy moda, dy çipa të ndryshëm, dy lloje komplet të ndryshme të vozitjes. Njani për shkakun që e rrun motorin mos me damtu me shtypje të turbinës, tjetrën e bën me shtypje të nalt, ndezje më agresive kësaj sana. Ndërsa dy opsione. Nëna deri në 8. Kjo është boost potenciometer, domethënë potenciometri I cili e cakton nivelin e shtypjes mbi shtypjes turbinës. Ky nivelin mekanik e ka të akorduar në 0.6 0.7 bar. Në laptop në softwarein për kac, na zgjedhën çfarë niveli po domethënë maksimum, për shembull në këtë rast tonë 1.4 bar. Edhe këto të tjera, këtu e ki 0.7 bar, këtu e ki 1.4 bar, këto të tjera që në mes. Ti e zgjedh vetë sapo të më pas fuqit. Dihet se me 1.4 bar kjo veturi ka rreth 250 kFq, kurse me 0.6, 0.7 më pas 170. Kalojmë te timoni. Kjo është normal nuk është I pajisur me ato sistemet e nosit si në përveturën e partijat që kemi parë, po tona që tepat përshtypin adrenalinë më të fuqishme. Atëherë Albert, me siguri po pyet për këto dy pulla. Kjo pulla këtu, kjo është rezerv për water spray injection që I thonë. Domethënë interkulerit më jep do e, është sprayem, domethënë injektim I ujit pak më shumë. I ujit në interkuler për më ftoft në ditë të nxehtë, kur është nxehtë, si dihet që ajri I thithun I nxehtë e damton motorin nëse është për 155 gradë, pra damton motorin ose e retardon ndezjen huf fuqi, njëna pikë në dyja ndot. Këto kjo është në plan më vonë, nuk është halo instalume. Kurse kjo tjetra është edhe krejt filozofia kësaj veture, është launch control. Domethënë vetura turbo dihet se e kanë një vonesë në fillimin e prodhimit të shtypjes turbinës. Edhe në fillim start kanë vonesë, apo nuk mundesh munis me atë fuqin maksimale që e ki. Në kur e shtypim këtë buton kompjuteri EQRP LED hyn në modin launch control, që ndodh për të kallëzojt arë që ndodh, vjen deri të retardimi ndezjes, injektimi benzinit dhe blokimi motorit në rotullime të caktume që la tja zgjen në laptop e software. Dhe ti në vend deri sa e të qëndru në vijin e startit, e ki në dispozicion 1.2 bar shtypje, edhe e ki kfaqilën ose kuplungun e ki të shtypun, në momentin kur ti lëshon këtë pull, ajo ndërprehet, mirë po motori hala është 1.2 bar shtypje të prodhu, edhe është në rotullime të caktume në 4.000 rotullime për më të lajfit. Po. I turbinës tregon që po. Ai tregusi, ai është tregusi. Është aktivizuar normal zhurma. Po. Zhurma ndryshon, është tronditë, është bash dramatike zhurma motorit. Te laptopin. Mund dhemi me hap me kështu këtë demonstrimin tonë pak si bët lidhja me kompjuter për të shikur. Po, s'ka problem. Kjo është softveri, kjo është veç se I hapën, softveri ICP, IA Control Panel. Kjo është kapë.